Bismillahirrahmanirrahim. Të gjitha falenderimet janë vetëm për Allahun, Zotin e gjithësisë, dhe salavatet mbi Muhammedin a.s. në ditën e bukur të xumas së datës 19 qershor 2026 apo 4 Muharrem 1448 Hijri. Isha në vizitën ditore të sëmurëve në një spital të Kanadas, në të cilin bëja praktikën. Kështu fillon tregimi i një mjeku besimtar musliman, i cili punonte në një spital prej spitaleve të Kanadas. Interesimin tim e tërhoqi një i sëmur me emrin Muhammed. Ishte një i ri i moshës rreth 25 vjeçare, i mbërthyer nga sëmundja e AIDS-it. Në spital ishte pranuar para 2 ditëve, në një gjendje shumë serioze. Edhe pse nuk ishte muslimani i parë që e kam shëruar në perëndim, ndaj tij ndjeva një dhimbje të veçantë. Pas vizitës së mëngjesit, ju afrova dhe u përpoqa që t'i flisja me butësi. Më dëgjoj, por nuk mundi që të përgjigjej, përveç disa fjalëve të cilat as vetë nuk i kuptoja. Thirra shtëpinë e tij dhe u paraqit e ëma. Ishin me prejardhje libaneze. Babai ishte tregtar i madh. Kishte shumë ëmbëltore. Nënës ja sqarova gjendjen e birit të saj dhe i thash, është e domosdoshme që të vini sa më parë në spital. Por jam e zënë do të vi masi ti kryej punët, tha e ëma. Ndoshta atëherë do të bëhet vonë, i tha mjeku. Ajo e lëshoi dëgjuesen dhe pas gjysmë ore arriti në spital. Ja sqarova se në çfarë gjendje ishte i biri. Çante. U përpoqa që ta qetësoja duke i thënë, "Lute Allahun që ta shëroj." Ajo më shikoi me habi dhe tha, "Çfarë the?" "Drejtohu tek Allahu dhe luta atë që ta shëroj djalin." Këtë thash. "A musliman je ti?" "Po, faleminderit Allahut, musliman jam." "Po edhe ne po ashtu jemi musliman," tha ëma. "Mashallah, po pse atëherë nuk i afroheni te koka dhe nuk i lexoni diçka nga Kurani fisnik? Mbasa Allahu do t'ja lexoj." "Po nuk di." "Si nuk din? Po si faleni ju?" "Po ne nuk falim namaz," i tha ëma e djalit. A nuk e dini ju thënien falu para se të falet xhenazja?" I thash nënës. E ëma tha që nga koha kur kemi ardhur në këtë shtet, nuk falemi përveç se në Bajram. Kur e pyeta atë për të birin e saj, më tha, ka qenë shumë zemër mirë dhe e ka dashur jetën, por vitin e kaluar pak kishte rrëshqitur në raport me një vajzë. Më parë ka qenë shumë i mirë. A është falur? Jo, por kishte për qëllim që para fundit të jetës ta kryente haxhin. Po, kush do t'i garantonte atij se do t'jetonte 30, 40, 50 apo 60 vjet? Sa të rinj kanë vdekur dhe nuk i kanë arritur madje edhe të 20-at. Ju afrova të riut të ngratë që dridhej. U përpoqa që ta nxisja që të binte shahadet, por ai nuk përgjigjej. Provova disa herë dhe i thash, thuaj La ilaha illallah. U përpoq ai me forcën e vet, buzët e tij po lëviznin edhe thot ky mjek, o Zot, shpresoj që tani do të bëj shahadet. Por ai tha, e dua vajzën time, nuk mundem pa te dot. Pulsi binte, kurse fryma zhdukej. Nuk munda ta përmbaja veten. Fillova të qaja me të madhe, duke përsëritur, të lutem thuaj, kurse ai nuk mundem. Pulsi pushoi së rrahuri, e unë tërësisht i hutuar i mbajta dorën. Nëna u hodh në gjoks duke qarë. Nuk munda ta kontrolloje vetveten dhe shpërtheva duke i thënë nënës së tij, ti je përgjegjëse. Ti dhe babai i tij e keni shkatruar amanetin që ju ka dhënë i Madhi Zot. Thot Allahu te bareke ve teala në surën Gjathije
ajeti 21. A menduan ata që bën të këqija se në jetën e tyre dhe në vdekjen e tyre do t'i bëjmë të barabartë me ata që besuan dhe bën vepra të mira? Sa i shëmtuar është gjykimi i tyre. Nëna po qante e hutuar. Vëllezër dhe motra, dietari i madh Ibn Qayyim al-Jauziye thot: në momentet e vdekjes, shejtani mundohet që njeriu ta dezorientojë, por kush do ta shpëtojë nga gjunahet? E atëherë Allahu subhanahu wa taala jep një lloj përgjigje në surën Ibrahim në ajetin 27 edhe thot: Yuthabbitullahu alladhina amanu, i forcon Allahu ata që besojnë me fjalën e vërtetë, pra me fjalën e vërtetë, me fjalën e mirë, me shahadet në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër, por zullumqarët, mizorët, Allahu i çon në humbje, Zoti punon çfarë të dojë. Allahu te bareke ve teala na forcoft në të dyja botët me fjalën la ilaha illallah, duke pas për qëllim që të arrisim vetëm kënaqësinë e tij në të dyja botrat. Lutim Allahun xhaleshanu që na mundsoj që të jetojmë me konceptet e rrugës së drejtë dhe të përfundojmë në fjalën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Në këtë ditë të bukur xumaje, ju shfrytëzoj rastin që t'ju përshëndes me një selam të veçantë nga boka e Kotorit në malin e Zi, ku në prapavinë time është qyteti i vjetër i Risanit. Deri në perlën e xumas së radhës, Allahu ju pas në mbikëqyrjen e tij. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.